Komisioni për rogat minimale në Gjermani ku bëjnë pjesë edhe përfajsuesit e si pëndënësve, autoritetive të shtetit dhe sindikatave, ka rënda kortë sot për rritjen e pagesave minimale ligjore për një orpune prej datës një e të vitit 2024. Ndërsa, rritje do të ketë edhe me një e të vitit 2025. Ky është lajmi i mirë, ndërsa lajmi i keqë është se pagesat minimale për një orpune do të rritën shumë pak se sa që është menduar dhe propozuar. Kështu, pagesat minimale për një orë pune në Gjermani prej datës 1 janar 2024 do të jenë 12 euro e 21 cent bruto, që do të thotë se as një pages për një orë pune nuk mund të jetë më e vogël se e kaqë. Por, se që thash, fjala është për pagesa minimale bruto, nga të cilat duhet të paguan tatimet, duhet të paguan pensionet dhe shërbimet e tjera. Sa Sambete në fund nuk mund të themë, sepse kjo është qështje individuale dhe varet nga shumë faktorët të tjere. Si të qoftë, rritja tjetër e pagesave minimale për një orë pune do të jetë me 1 janar 2025, kur pagesat minimale për një orë pune do të jenë 12 euro e 82 cent. Kjo do të thotë një rritje prej 3,4%, respektivisht 3,3%, që është shumë më pak se sashtë për i Sindikatat janë të dëshpëruara totalisht, me këtë rritje kaq të vogël. Këtë vendim të komisionit dhe të punëdhënësve e quajnë si të paturpshëm sepse propozimi i komisionit është bërë kundër votave të sindikatave të cilat po ashtu janë të përfajsuara në këtë komision, por kanë qenë për një rritje shumë të lartë. Përshka këtë inflacionit te për të lartë, i cili edhe këtë vitë, si pas të gjitha gjasove, do të jetë diku rrëth 6%, sindikatat kanë kërkuar që pagesat minimale të cilat aktualisht janë 12 euro për një orë punë bruto, pra po them, të rriten shumë më shumë. Në këtë mënyrë rreth 6 milion punonjës në Gjermani sa marrin rroga minimale do të kenë një humbje të ndjeshme të rrogave reale, thonë sindikatat, sepse kjo rritje nuk e mbulon as për së afërmi nivelin e inflacionit të vitit të kaluar dhe të këtij viti. Për vitin e ardhshëm pritet një inflacion të dikur rreth 2.5%, por natyrisht kjo nuk është e sigurt. Sindikatat kanë kërkuar që pagesat minimale për një orë punë të jenë të paktën 13 euro e 50 cent, por mbetet të, të shihet nëse ato eventualisht do të kenë ndonjë sukses në këto kërkesa apo në fund do të detyrohen prap të ndërmarrin greva. Ndryshe, gjatë vitit 2022 pagesat minimale janë rritur 3 herë. Me 1 janar 2022 pagesat kanë qenë 9,82 euro cent në korrik 10.45 ndërsa prej 1 tetorit 12 euro për një orë punë. Ndërsa tani siç e sheheni do të ketë pra vetëm një rritje dhe atë me 1 janar 2024 pavarësisht se edhe këtë vit inflacioni është i, i lartë. Ndërsa nëse shumë të i porriten pikërisht qmimet e ushqimeve dhe këtë po e vrejmë që do ditë, sepse në maj ato janë rritur me 14,7%. Si do qofë, këtu janë pra propozimet e fundit të komisionit për rritjen e rogave minimale ligjore. Ndërsa, nëse ndërkohë do të ketë ndonjë ndryshim, unë me siguri që do t'ju njëftaj me një. Ndaj mos harroni të abononi në kanalet e mia dhe të shpërndani këto video sepse besoj se si janë me interes për shumë shqiptarë që punojnë në Gjermani. Faleminderit që jeni me mua dhe mirupafshim së shpejti me informacionet e tjera.